shkrimtarin e madh, por edhe një... Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit ka qenë në Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik, ku ka folur për çështjen e bibliotekës kombëtare, e të mbushur me libra në rrezik të vazhdueshëm nga zjarri për shkak të amortizimit të sistemit elektrik. Blendi Gonxhe ka pranuar problemet dhe foli për zgjidhje të mundshme. Kemi një situatë rëndësishme me bibliotekën kombëtare të Shqipërisë, është një institucion me një rëndësi të jashtëzakonshme dhe që kemi një situatë kritike sa i takon kushteve të sigurisë për fondet dhe për si më thënë të gjithë inventarin, thesarin që kemi me sjete përpara saj në bodrumet e këtij institucioni, ku ne po punojmë për të pasur një qasje tepër kreative në kuptimin ekonomik të fjalës, nismë të re që kemi dhe bashkë me shoqërinë e cila posedon një pjesë të këti aseti, pra të Pallatit Kulturës, një marrëveshje të re, e cila do të na bënte që ne të dilnim me më shumë metra. Në përgjigje të replikës së deputetit të opozitës, Agron Gjekmarka, mbi atë që ai e quajti keq menaxhimi i ceremonisë së omazheve për Ismail Kadaren, Gonxhe tha se ceremonia u koordinua me familjen. Në lidhje me ceremoninë e të madhit Ismail Kadare, çdo gjë është koordinuar me familjen e tij, është bërë në masën dhe në diskrecionin e detajuar të përcaktuar nga vetë familja e tij, miratuar në çdo hap nga skenografia deri tek detajet më intime të ceremonisë. Çështja e trashëgimisë, debati për parkun arkeologjik të Butrintit dhe ndërhyrje që po bën në sitet e trashëgimisë ishin pjesë e debateve në komision.